Në qytetin e Durrësit do të hapet ekspozita Muzet për qytetin, që do të shpalos për qytetarët dhe turistët e Durrësit vlerat muzeale të qytetit pjesërisht fizikisht dhe pjesërisht virtualisht. Drejtori i qendrës muzeore Alban Ramohito tha se muzet e Durrësit, Muzeu Arkeologjik dhe Muzeu Etnografik, dhe pse të mbyllur dhe në proces rinovimi, kanë gjetur mënyrën e dialogut me publikun e qytetit. Gjithashtu, ne kemi dhe aktivitete të cilat i zhvillojmë në të ditë shënuar dhe kemi konkretisht në orën 18:00, pasi siç e thatë ju, dhe Muzeu Etnografik dhe Muzeu Arkeologjik janë të mbyllur dhe janë në proces rekonstruksioni. Për këtë arsye ne kemi vendosur që në hollin e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu, në bashkëpunim me Muzeun Etnografik dhe Bashkinë e Durrësit, ne kemi vendosur një pjesë të artefakteve të cilat ne kemi në muze, që ne kemi të pamundur për t'i parë për vizitorët e shumtë, nëpërmjet fotografive, por edhe nëpërmjet koleksioneve të Muzeut Etnografik, ne do t'i japim mundësitë që të gjithë vizitorët të vinë dhe t'i shohin. I pyetur në lidhje me afatet e punimeve në Muzeun Arkeologjik, ai u shpreh se po punohet dhe nuk mund të flitet për afate. Nuk mund t'i jap një përgjigje pasi ajo është një proces rekonstruksioni dhe aty janë duke punuar kompani të cilët po bëjnë rekonstruksionin e atij objekti. Le të themi që janë duke punuar, le të themi që nuk kam një afat apo datë, nuk e di domethënë se si është ecuria e punës, pasi ato, siç e thash, janë kontraktor të cilët janë duke punuar aty. Le të shpresojmë që do të punohen dhe do ta kemi sa më shpejt hapur Muzeun Arkeologjik. Dita ndërkombëtare e muzeve do të sjell koleksionet origjinale etnografike të muzeut të qytetit, koleksioni armëve dhe stendave që i përkasin figurës së Aleksandër Mojsiu. Do të jenë në dispozicion të publikut krahas fotove dhe videove të afekateve të Muzeut Arkeologjik. Dita ndërkombëtare e muzeve do të pasohet nga nata e muzeve, e cila do të hapet në Torën Veneciane me një mbrëmje poetike të titulluar Ylli i Zemrës.